Po, do të ndjekim gjithsesi vlerësimin e gjyqtarëve. Epilogun e këtij meçi. Sponsor gjenerali I këtij aktiviteti Vala dhe Telekomi I Kosovës. Me vendim unanim të gjyqtarëve, by unanimous decision, fitues është Jasin Lama nga Maqedonia. Jasin Lama from Macedonia. Duke shumë I mirë Jasin Lama dhe vendimi unanim I gjyqtarëve shkon për Jasin Lamën që fiton në meçin e tretë për ditën e sotme. Ishte shumë I mirë në tre raundet se kundërshtari I tij